Pasi që parë ka krijë edhe një presioneteve të pejgamber. Që e dinë që. Ashtë knasësi që e shohimi se ki vla ju në ki ushtarata. Me krenari e pranon islamin dhe mburët me këte që përë. Dhe imami Allah në Kur'an në Surat të Fusilet, ajetit 33 ka thonë, e cili është në rrugë, më të mirë se ai cili kur gjitë dhe para të tjerve, me krenari thot la ilahe illallah, Muhammad Rasulullah. Pra ndaj ke, ka shpre. Dhe kështo që on do t'ja them, deklaratën në gjuhën shqipe, dërsa ke do më e thot në gjuhën anglese. Do t'a themi edhe shqip, edhe në gjuhën arabe. Fillimisht të ju përkësoj. Uroj që Zoti t'i jep shëndet të mirë dhe t'na i falë gjënohet, inshallah. Ju kisha lutur ta deklaroni me djallë duke thënë. Besoj dhe deklaroj se nuk meriton të adhurohet askush përveç Allahut. I believe and declare that there is no one worth worshiping that Allah. Besoj dhe deklaroj se Muhammedi alayhi salam është shërop dhe i dërguar i tij. I believe and declare that Muhammad is his servant and messenger. Besoj dhe deklaroj se Isa alayhi salam është shërop dhe i dërguar i tij. Do të përdojnë edhe në gjuhën arabe, inshallah. Thuani pra, ashhadu an. Ashhadu an. La ilaha. La ilaha. Illa Allah. Illa Allah. Wa ashhadu anna. Wa ashhadu anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inshallah, Allah e përkëse me gjëratë.
Allah'a emanet olun.